Në portin e peshkimit, ky fillim viti shihet si mbar. Duke përfituar nga moti i favorshëm, një grup anijësh kanë dalë që herën për gjyti, ndërsa pjesa tjetër është duke ngërur motorët për të dalë masivisht më vonë. Dispeçeri i portit të peshkimit Bujar Bala na njeh me situacionin e mjeteve të dalën në det, vendet ku po gjuajn dhe thotë se ata parashikojnë një vit të mbar. Sot kanë dalë 8 anije, po përgatiten me dalë gjithë flota për sot mazi dhe se edhe koha është në rënje të plot, edhe kështu që me kapacitet plot po punojnë. Themi do jetë një vit i mbar, siç ka hyrë me diellë me kohë të mirë. Themi do jetë një vit i mbar. Sa anije parashikohet dalin deri në darkë gjatë gjithë flotës? Po deri në mbrëmje themi rreth 30 motopeshkatorë do të jenë. Bala thosë se mjetet e fuqishme të flotiljes së peshkimit të Durrësit juhen gjithanë në detra, duke filluar nga ishulli i Sazanit deri në gërgëderët e lumit Buna në thellësi 200 dhe 300 metra. Në çfarë zonë është po gjuajnë? Durrës, Selit e Përjug. Këto anijet e fuqishme që kanë dalë sot këto punojnë edhe në Sazan, në veri të Sazanit, pra në thellësi. Kështu që nuk ka kufizim. Pra deri nga Sazani deri në derdet Bunës punojnë normalisht këto anije të mëdha në thellësitë mëdha 200-300 metra ujë. Mjetet detare në peshkim po plotësojnë dhe deficitet në gjuhëti që psuan nga muaji dhjetor, i cili që i favorshëm për ta, nga moti keq i fund vitit, ata mundën të gjuajnë vetëm në 20% të kohës së zakonshme.